Pit që i ka ndodhë për dhonem. Në zonë që përveç mungesës në shkollë, ka mungua në shtëpi. Saher jemi kon, vajza kur un ka dal pe aty, ka dal e këputnë. Çka se shtu ndodhë? Si çdo javë tjetër, edhe këtë hënë nxënësja një shkolle në komunën e Gjilanit ishte nisur për ta vijuar mësimin këtu në shkollë. Por nuk e vijoj, që nga dita hënë ajo është duke munguar, për shkak se më nuk po gjendet as në shkollë e as në shtëpi. Kështu ka bërë të ditur edhe policia e Kosovës nëpërmjet një raporti ditor. Unë jam shpërngul për shkak saj. Po, a për çka, ma saksisht për çka bën? Për çka kë rastit që i ka ndodhë për dhonem, gjo që unë se kum dit, e ka majtë në shef vajza, ka ndodhë dikon qërshor, fund qërshorit. Dë vitit? Dë vitit 2022, ku ka qenë 12 vjeqe, edhe kish pas ndodhë në podron. Është ajo akumulimi, jo rasti me babën e lëndume, tu e di që ka tjetër grua, ka fëmi tjetër. Nuk e di, adi nuk e di atë botën e saj për mrena. Do që i kum tentu edhe mënyrë matë mirë të më ishme kum folme, ta kum bisedu si shoqe, se jo si nanë. Njëherë ka tentu më më të regu për rastin, pa e ka këthin hajgare. Edhe unë u gëzova si nanë, ti po bënd thash hajgare kësi me mua, se qka më ka ndodhë. Po ajo e ka pa që mos me mlëndu mua, se vetëm mua. E kjo rasti i pjesës e përdhënimit a është paraqit në policia? Po, masi e kemi marrë në kjo kur i ki atë nate, me lokacion telefonit mirë që e kum pasë dhe shkum e gjetëm në vendin e gjarjes atje specikin e emën. Edhe ma ndej aty fillum. Krejt, u kuptum krejt e mura në shpeja ditë njësit, kishke me shumë e bëj ekspertizën, i thash se mu do kisë edhe diçka ka, se mbreke dhe ajo atëherë kur ka tentu me më treguën. Edhe që aty thash, që ta shtrega, tani ajo filloj, nuk është ky, po është qështu rasti. Edhe në masanej tani kemi gajmu edhe për ata dy persona. Edhe tash jemi na për seansa të mojtë. Qa ka ndodh me rastin? Me rastin, jo ndenu ka dy vjetët dishka këta dy. Mirë po, jo është këthy në rigjykim, nuk e di për shka, tash me prova më thëtë thash. Fakti që i së më ka pëlqy, se tash prap është ftu me marë më pytje, me psikolog, nejse, e ka pas edhe psikologën aty. Mi po së më ka pëlqy se është këthy, me ligjën sa e di, kanë drejt kure jep qatë deklaratën edhe njerë, për zdytje, për stretje, mu maltretu, është maltretu. Saher ka shku? Saher jemi kon, vajza, kërë më ka dalë për aty, ka dalë e këputne, me dhimbje koke, gjo që është tip që i manë gjana për mrena. E mande i pas të tiras, ju një kënjë orë këtu në... Po, kjo ka ndodhë masi... Ndodhën, unë e tash e dërgova këto kinëset e babave të ma mirë, gjo që i ku mbo gabim, pe i traumë mësë në traumë. E kam përjashtu për shkak, ka bo edhe disa, po hera e fundit që është përjashtu për një shuplak se i ka thonën, me do kongë që i pinin të ashtatë rritën, nanën e ki frie, babën se ki e ku e dje. E ka zonë gjumi, dhe unë kur qona, se mas i hinëm në Ramazan tashmo me punë pak me pejbejtve për filloj, edhe kështu që dollëm bashkë, nejti, hëngër një kifle, shkoj, thash nimi, si o ma mira, di nuk pat në ndë një arsye, une tisha konë shkaktare. Mirë, po ju më konë kontakt pakten, edhe bile me kumë dit, adi që po më vjenë, amo këtë radhë, është e pru, thash është ma mirë, është ta me lajmru. Nuk është lajmruas prej të hanës asë një ditë në qimur? Jo, prej të hanës në deri në gjashtë kemi pas një komunikim, apo kuptan. Në deri në ora njët mramje, kuneve që e mora hapin munis drejt policis, isha bashkë të policia, thuja se psa pik me thonën 100 metra në ashtë ajo në të mdoja për më fut me lajmru, kur ajo e provoj edhe njëherë për herën e fundit, më së më ma hap, e hapi tha që tha jam që të tash me këto lojnë atë ju më vanu, më fale, thash unë për të presë që të thash sa unë njësa për në polici, pse po ma bënd që ta, thash nuk jam të të bëhë kur gjati, për diri sa mu ke adin po më rranë, ma mirë që hajde për të presë që të ju shkati në shpe unë e vi.
Ma mërmenja që pitutës edhe nuk ka me orë, të regoj drejt, edhe ju më nisën shpe. U nita pak e dëshprume, pse ka bo, për diri sa e disha, edhe kështu mo, nuk e ka hap telefonin. Sa deri... shqesu se për juve si nërë? Shumë, jo pak, po shumë. Sot për sot e pam edhe rastin e 13 vjeqarës me ata 2 vjetrit, qka së shtu ndodhë, nuk e di, po... Po, tu e dit ku jetojmë, tu e dit me, muj me thonë me shtaz, se një mashkull, ka vende tjera, ka grua, po, ka motra, ka be diçka du të me minu pak ma largë, jo vetëm hajt. Ma përbes, as forës nuk kam, as nuk di as shka me minu. Mu më ka hupën prej rastit parë, unë e mos jam vetja, kanë ra ata mu jeta jam e kamar të pojzën, dhe pej... Që thuj shumë kesh, qoftë financiarisht, qoftë emocionalisht, qoftë psikikisht, unë vetë nështë ta kam nevoj për trajtim. Gjo që unë e mirë nga me to, vetë burë, vetë gru. Edhe më me nejtë, unë vishë më s'me punu e që kush po t'jepë sot pare ty, kush po ta pagun qiran, ose kush po ta pagun mja bleni veshja diçka e vajzës, apo për veti. S'po flasë, më pishomi edhe sa jë mbo gjonat, sa shtrejt jë mbo. Gjithë shka u bo shtrejt, gjithë shka u bo kriz, gjithë shka zdi. Më për veti zdi që shë jam t'ja dalën. Zënës janë e fjallë, gjatë gjithë javës do të të ka mungu në shkollë, nga dita e hanë. Edhe a keni komuniku me familjarë, me dikanë, si ka qenë? Po, duke u bazu që është një rast specifik. Prindën në fjallë do të e kom kontaktu gjithë ditë. Për mungesa që i ka pasë në zënësja, dhe të ditë është njëftu. Pas taj prapë nesërit ka mungu, e kom njëftu prindën, mirë po prindja nuk më ka këthuj SMS. Mandej rasti është raportuar? Mandej dhe të gjatë ditës, jam njëftu nga policia komunitetit, që rasti në fjallë, në zënësja në fjallë, dhe të është lajmëru nga prindja, sepse aja në zënëse dhe të ka mungu edhe në shtepi. Po, e përvendit si rast specifik, pse për qka është qështja? Është rast specifik sepse prej marjes të mandatit tim, dhe të si drejtori shkollës këtu, dikun për afërsisht 9 muaj, dhe të të kjo nëzënëse ka pasë mungesat të vazhdushme. Jemi detyru si shkollë me marë masa disiplinore ndaj saj, mirë po e njëta prap në është këtë në shkollë. Po, a? Qëfar masa disiplinore t'i mande? Suspendim dhe thëtë për nga shkolla. Po, mande që ka ndodhë mas suspendimit është këri këtyr me vendim të dëkazë? Me vendim të dëkazë. Është këtyr dhe kemi pranu, normal sepse dëkaja është një institucion më i lartë se na. Edhe si ka qenë gjendja sajna pas... Pas këtimit në shkollë dhe të për herën e dytë, gjendja sajnë brenda shkollës nuk ka pas ndë një shenjë dhe thëtë që kina mujt me identifiku që ka me ndonë dhe një rast ose me parazhiku diçka, mirë po këto mungesat i ka pas të shpeshta. A ki pse du me prindë sajna? Po, me prindën, realisht dhe thët, gjdo herë kemi qenë në kontakt, prindja dhe thët në disa raste e ka arsuetu mungesën e saj, mirë po këtë javën e fundit nuk ka arsuetu për mungesën e saj. Dhe thët, ka pas raste që nuk mi ka këthu e SMS-a që i ku ndërgu. Sa ka qenë shqetsu se për usiu dhe nëse shkollës? Po, sigurit që si edhe kjo rast edhe qëto rast tjetër, dhe thot mungesat në shkollë në shqetsojnë shumë. Edhe dhe thot besoj që rastin në fjallë dhe thot është pak ma shqetsus, përveç faktin që dhe thot në zëndësja përveç mungesës në shkollë, ka mungu edhe në shtëpi.